Kur kom shku në Austri, ka qenë që unë nuk thejna më në Kosovë. Përmbushja jeme ka ardhur në Kosovë. Ideja jonë ka qenë me punësu sa ma shumë njerëz nga Opoja dhe na e kena specialitet mishin e Qingjit, gjithashtu dhe mishin e Viçit. Këta i marrim nga fermerët e zonave. Kom studiu arkitekturë në Austri, në Graz dhe në Vjenë, bachelorin edhe masterin. Gjatë kohës pandemisë, kur u blokun krejt studimet, u bloku gjithçka, u dasht më kthy në Kosovë edhe me vazhdu online studimet për Kosovës. Gjatë kohës kur jam konë këtu, na kena vendos me këqyr që ka në për Opojë, sepse unë jam me Opojës, jam e rritur këtu. Edhe na ka pëlqy gjithmonë gastronomia, na ka pëlqy gjithmonë me punësu njerëz të Opojës, na ka pëlqy gjithmonë kultura, mikpritja e Opojës. Edhe si familje kena vendos me marrë këtë restorant këtu në Bjeshk, është afër Gurit Zi, është në fshatin Zapluxhe, fshati më i lartë në Opojë, 1600 metra lartësi mbydetare jemi momentalisht, që i takon komunës së Dragashit, Bjeshkveçarrit. E kena marrë këto sepse ideja jonë ka qenë me punësu sa ma shumë njerëz nga Opoja, mi shti sidomos gratë në punë edhe mi ndihmu fermerëve edhe gjithë njerëzve të zonës cilët punojnë në këtë pjesë. U konë si hobi edhe u konë një rrezikim i madh në atë kohë, sepse në pandemi u mbyll gjithçka, e na çatë kohë kena fillu me punu, sepse kena pa nevojën e njerëzve me u largu nga qytetet, me u largu nga zhurma, me ardhur afër qetësisë, afër ajrit pastër, edhe kena pas shumë kërkesa me fillim. Kena qenë pa përgatitur për atë shumë fluks, sepse na në fillim e kena hap vesh restorantin për mikpritje për restorant dhe për ushqim. Po tu e pa kërkesën e njerëzve, sidomos njerëzve cilët kanë ardhur nga Shqipëria, nga Maqedonia e Veriut, tani nga diaspora dhe kanë kërku me qëndru këtu disa net, jo vetëm gjatë ditës. Ka qenë kërkesë urgjente, mi hap 8 dhoma lart hotelit për akomodim disa njerëzve të caktuar sa kena mujt në atë kohë me akomodu. Pastaj nuk ka përfundu vetëm këtu, kena vazhdu edhe me villat, i kena ndërtu 3 villa, cilat janë luksoze, janë shumë akomoduse dhe 6 persona. Përveç këtyne, na s'kena munal me villa, tani do të fillojmë edhe disa villa tjera dhe gjithashtu ka shumë edhe investitor të huj, sidomos nga shteti i Prishtinës, nga shteti i Gjakovës edhe nga diaspora, cilat janë duke ndërtu në këtë pjesë villa për akomodim të tyre personal. Do më thonë kështu ka fillu, ka qenë si hobi, vetëm për me bo diçka të bukur, mi u tregu njerëzve sa bukuri ka kjo pjesë e Bjeshkveçarrit. Tani gjithsesi që ka vazhdu me aktivitetet ndryshme. Njëra ndër idetë kryesore ka qenë mi thirr njerëz ndihmë tonë edhe na ndihmë tyne për me mujt me pru diçka të mira, diçka cilësore. Këtu në këtë zonë ka shumë fermer me cilët na bashkëpunojmë. Kena dasht me pru cilësi në ushqim, edhe na e kena specialitet mishin e Qingjit, gjithashtu dhe mishin e Viçit, të freskt, edhe këta i marrim nga fermerët e zonave, në këto fshatrat e Opojës, të komunës Dragashit. Kemi mishin e Qingjit në hell dhe mishin e Qingjit në furr, cilët përgatiten disa me kërkesa ma paraprake, disa janë të gatshme cilat servohen për klientët tanë. Ndërsa mishin e Viçit gjithashtu e kemi mishin e Viçit i cili shërbehet në qerep, ai bëhet me porosi sepse janë viça shumë të vegjël që është mish shumë cilësor edhe përgatitet duhet disa orë përpara. Janë viça të qumshtit, cilët rriten me qumsht, janë shumë tri kur i marrim na për përgatitje këtu. Kërkesat janë shumë të mëdha sepse është ushqim shumë cilësor, janë tamam të ushqyer me qumsht. Këta viçat, mishin e cilëve na e shërbejmë këtu, edhe përgatitet në qerep nga vetë myshterit cilët vinë këtu. Qerepat përgatiten nga kuzhinierët në furrë, nxehen, ndërsa myshterin tonë apo klientët i përgatisin vetë mishin dhe i shohin sa mish cilësore përgatisin sipas kërkesës tyre. Djathi është një histori tjetër, historia e Bylmetit, cilët na gjithashtu e marrim nga gratë e Opojës. Gratë e Opojës e kanë tradit djathin e sharrit nga gjyshet tona. I kemi disa gratë cilat punojnë me qumsht freskët, ato çdo ditë e përgatisin djathin e sharrit, djathin e but, djathin e fortë, gjizën me speca, gjalpën, kosin, këtë këto produktet të Bylmetit, na i marrim çdo ditë në Bjeshk edhe i shërbejmë të freskëta për klientët tanë. Klientë cilët vinë këtu e provojnë këtë djath, tani kanë kërkesat shumëta për me ble, sepse është 100% bio, do më thonë me recetat gjysheve tona. Gjithashtu boronica, Bjeshkt e Sharrit kanë shumë boronicë,
Këto boronica mbledhen gjatë muajve gusht shtator, na i marrim nga njerëz e zonës cilët i mbledhin edhe me ata bashkëpunojmë, kemi disa bashkëpunëtorë cilët e mbledhin boronicën e bin te ne. Ne e përpunojmë, kemi fabrikën poshtë boronicës, ku e përpunojmë, e pastrojmë boronicën, e përpunojmë dhe pastaj e përdorim për pije, e përdorim për reçel të ndryshëm dhe e përdorim gjithashtu për cheesecake-in, cilin e kemi të veçantë këtu me boronicat bjeshkës. Na kur kena fillu nuk kena pas kësi pritshmëri, do më thonë kena fillu veç si hobi, veç me pa a funksionon në këtë pjesë një resort i tillë. Çdo ditë ma shumë, po kena kërkesa ma shumë për aktivitetet ndryshme, për sa ma shumë ushqim, sa ma shumë akomodim, sepse fluksi i njerëzve cilët vinë gjatë sezonave, sidomos sezona e verës, me diasporën, sezona e dimrit, cilët janë klientë ndryshëm cilët vinë për skiim, mbjeshk, edhe për me shiju borën këtu e cila është që ka shumë borë këtu deri në 2 metra gjatë sezonës dimrit. Na po duhet me rrit kërkesat edhe për ushqim, gjithashtu do më thonë me kërku sa ma shumë ushqim për fermerëve, sa ma shumë produkte të qumshtit, sa ma shumë flija, pite edhe këto përgatitjet e brumnave të cilat i marrim gjithashtu nga gratë e zonës. Do më thonë, na jena mundu që sa ma shumë fermer me shti në këtë listën e klientëve tonë, nga të cilat ne kërkojmë këto produkte të cilat na duhen dhe jo mu bazu vetëm të një klient. Do më thonë, ideja jonë ka qenë me bo një sistem ose një zinxhir të produkteve të cilat janë të lidhura dhe me të cilat na ju mundsojmë njerëzve të zonës që me pas sa ma shumë punë, që tani gjithashtu edhe na me rrit cilësinë, me rrit sasinë e ushqimeve edhe me pas sa ma shumë klientelë. E kena parkun e aventurave i cili shfrytëzohet, e kemi të licencum, i cili shfrytëzohet nga të rinjt dhe të rriturit, gjatë sezonës, sidomos pranë verës, po edhe gjatë verës, kur kemi fluksin më të madh të njerëzve cilët e vizitojnë këtë zonë. Tani kena grupet hikingu të cilat ngjiten për t'i parë bjeshkët e sharrit, e kemi gurin e zi këtu afër për cilët njihet kjo zonë. Është një gur i zi cili nuk ka legjend, po është shumë bukur sepse është pjesë e Parkut Nacional të Sharrit. Kemi Parku Nacional Sharrit shumë afër nga këtu, i cili ka mbi 1500 bi medicinale. Kemi kafshë tegra cilat mund të shihen këtu, gati çdo natë na vinë arufshat, arind edhe dhelpra cilat sillen këtë pjesë, po nuk janë të dëmshme, do të thonë nuk janë të rrezikshme. Kemi gjithashtu shqiponjat që mund të shihen në këtë pjesë. Është shumë bukur edhe ja vlen të vizitohet sepse është shumë afër Prizrenit, shumë afër Dragashit, edhe tash me rrugën e re ka më qenë edhe shumë afër Maqedonisë Veriut. Edhe ju mirëpresim krejt dhe mi pak të bukurit pjeshkëve të Sharrit. Unë mendoj se kur don me punu edhe kur don me arrit, mundesh edhe në Kosovë, mundesh edhe në Evropë, mundesh edhe në Amerikë, do të thonë se cili kontinent ta mundson. Ideja jeme njëherë kur kom shku në Austri ka qenë që unë nuk kthejna më në Kosovë, sepse kom menu se atje është jeta shumë ndryshe, është shumë lehtë, mundesh me mri shumë shpejt të parja, shumë shpejt të mundësia me shiju jetën, po e kom pa që krejt ato nuk të përmbushin nëse nuk je përmbush shpirtnisht. Përmbushja jeme ka ardhur në Kosovë, ka ardhur me mundësim për mju ndihmu njerëzve, mu kom pra njerëzve, me pas njerëz cilët janë të lumtur me shërbimet që ti i bën, edhe qoftë kjo në arkitekturë, qoftë në këtë biznesin në resort, qoftë në djathtë, qoftë do më thonë në se cilën pjesë ku unë jam e angazhume, kam qef që mu kon njerëz cilët i marrin shërbimet tona, mu kon shumë të kënaqur, edhe kjo më përmbush mu. E kisha dashur m'ju thonë edhe tjerëve që me provu ëndrat e veta me ndjek, sepse unë mendoj që kur nuk e gjen ëndrën tonë, mendon se të lodh gjithçka, po kur e gjen tani nuk mundesh mu nal, edhe mundesh me dhon më të mirën tonë. Unë jam Emonda Shefiku, arkitekte me profesion dhe jam pronare e resortit Mbjeshk Agroturizëm, Mbjeshk e Gurizi në Dragash.